Kryeministri Ramush Haradinaj sërish ju bashkua vullnetarve në aksionin për pastrimin e hapësirave publike, kësaj herë në kryeqytet pranë stadiumit Fadil Vokri. Kjo veç tregon që është gjendja, e kemi lonë gjatë, kështu në shkoha e funit që vërtit mos me lonë ma, mos me leju ma. Kjo aksion i nishën i gjithë neve, në nëjë që e ka peshen shumë të madhe. Në kështu që o kuptu sa me rëndësi është, jemi të bedishëm sot gjithë që shku gjoj me lonë sot. Koordinatori i Let's Do It Kosova, Luan Hasanaj, porositi qytetarët që të ruajnë ambientin dhe të ndihmojnë në pastrimin e hapësirave publike. Bej apel të gjithëve që të bashkohen, ashtu si që më ndodhë, është lajmë shumë i mirë që mira vullnetarë po vinë, që të ndaj Kosovës po organizohen dhe në këtë formë do të bashkohen deri me 15 ditorë për minister, kur ne do të kemi Kosovën e pastër dhe do kujdesemi pastaj që këto hapësirat e mirë bëhen të ruajnë. Arben Areshitaj, këshiltare e Kryeministrit Haradinaj, tha se duhet shumë shpejt të një zbatimi i udhëzimit administrativ, për mes të cilit do të ndëshkohen të gjithë ata që ndotin ambientin.